si dhe kërkesave nga prindrit dhe nxënësit dhe duke mbështetur në propozimin e Komisionit Qendror Shtetëror të Maturës, kemi propozuar heqjen e pragut të kalueshmërisë që ishte 50% dhe vendosjen e parimit të arritshmërisë, që nënkupton që kandidati kalon provimin me aq pikë sa ka fituar provim të shprehura në përqindje të arritura në provimin e maturës shtetërore. 3. Sipas ligjit në fuqi, nxënësit që përfundon të shkollimin e mesëm i kujzohej marrja e diplomës së përfundimit të shkollës së mesme me kushtin e dhënjes së pragut të kalueshmërisë në provimin e maturës. Në projektligjin e propozuar, me heqjen e pragut të kalueshmërisë 50% dhe vendosjen e parimit të arritshmërisë, ju mësojmë që secili nxënës i shkollës së mesme të lartë që praktikisht i ka kaluar me sukses të gjitha provimet gjatë shkollimit të mesëm të lartë, ti nënshtrohet provimit të maturës shtetërore dhe nxënësit e marrin diplomën e shkollës së mesme